Të gjitha mediat ju bëri përshtypje një fjalë e Zotit Trump tek fjalimi që ai mbajti dje, jo ai që mbajti në bazën ushtarake Andrew, që ai në një farë mënyrë do të kthehet dhe ka mjaft pyetje se çfarë donte të thoshte Zoti Trump me atë se do të kthehet. Këto janë aludimet që janë hedhur edhe më përpara në fakt që ndoshta ish presidenti Donald Trump do të vijë sërish në një formë në një tjetër për të kandiduar për zgjedhjet, për të rikandiduar për zgjedhjet e vitit 2024. Dhe është pikërisht kjo që duan të ndalin demokratët nëpërmjet iniciativës që ata kanë ndërmarr në Kongresin Amerikan. Kanë ngritur akuzat ndaj ish presidentit Donald Trump, akuza për nxitje të turmave për sulmin e dhunshëm që ndodhi në Kongres, dhe qëllimi përfundimtar i demokratëve në këtë moment do të jetë pikërisht ndalimi i Donald Trumpit, mundësia për të penguar Donald Trumpin për të kandiduar për një pozë zyrtare në qeverinë federale.